Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në programin Koha për të folur. Unë jam Dena dhe sot së bashku do të flasim për temën mbi marrëdhëniet seksuale. Perëndia krijoi njeriu si një qenie seksuale. Në Zanafil ne shohim se si burri dhe gruaja bëhen një mish. Po ashtu mund të shohim se si rënja në mëkat ndikoi dhe seksualitetin. Edhe pse në Bibël nuk gjejmë termat që përdorim në ditët e sotme, siç mund të jetë ngacmim seksual, pornografi ose trafikim seksual, ne mund të shohim fare mirë se si problemet që lidhen me seksualitetin janë po aq të vjetra sa çështet dhe njerëzimi. Në ditët ku jetojmë, të jesh tërheqës dhe joshës është diçka që reklamohet vazhdimisht. Ndikimi mediatik dhe normat e reja që shoqëria ka krijuar mund të jenë një shtys për zgjedhje të cilat mund na lëndojnë edhe të na dëmtojnë vetë ne dhe personat që kemi afër nesh. Çfarë është mëkati seksual? Për të mësuar më shumë mbi këtë temë dhe çështje të tjera që lidhen me to, ne do të diskutojmë sot në studio me pastor Klodian Lumçin dhe me të ftuarit tan. Përshëndetje pastor, faleminderit që je në studio me ne. Po ashtu në studio kemi Ruthin, faleminderit Ruthi që je këtu dhe Julian. Ne do të diskutojmë temën së bashku, shpresojmë që të mund të nxjerrim disa nga pikat që janë të rëndësishme për t'u ditur nga të gjithë të rinj, ndërkohë që pastor, pyetja e parë vjen për ty. Zakonisht është një nga temat që është më me siklet për të komunikuar, sidomos midis prindërve dhe fëmijëve. Pse është kaq e vështirë? Pse është kaq, le të themi, gati e pamundur ndonjëherë ky lloj komunikimi, duket si shumë distant. Ajo që po më vjen mendja është kjo. Ndryshimi me brezat, mes brezave, dhe tani e kam fjalën për prindrit më shumë. Ma e mend që prindrit e mi e kishin shumë vështirë të tregonin mua diçka për jetën e një personit, marrëdhënie seksuale, si zhvillohet trupi e shumë gjëra të tjera. Dhe mjaftonte vetëm me ato pak leksione që merrshim në klasë. Edhe e di që prindrit tjerë që janë pak më të rritur se sa unë, noshta kanë ndaj çik më shumë. Gjërat po ndryshojnë shumë shpejt në fakt. Ato prindit që i kanë fëmijë të adoleshenta, noshta janë pak më të lirë në kohët e sot, me kam fjalën, për me nda më shumë informacion, por është e vështirë sepse ka të bëhen me diçka personale, intime. Edhe sidomos kur vjen nga një kulturë, edhe këtu në Shqipëri nuk paraflasim shumë për këtë. Është një gjë që ne kemi cilësuar si turp të folurim për të tilla gjëra. Dhe nëna me të bijën, domethënë për çështje për sa i përket zhvillimit të trupit të femrës apo gjërave që ndodhin në trupin e saj, nuk është se janë folur, madje është mbajtur një lloj distance shumë e lartë apo jo. Po kjo, duke qenë se është intime, është turp, është nuk bën as diçka që duhet majt larg bisedave ose nëse delte në një fjalë më njëherë u ndryshonte tema apo po. Kur delte një skenë televizion në gjithë dinë atë veprimin e telekomand, shpet nga babi apo mami, që ne të rritë të fmit, mas me pas një skenë, sa dhe të vogën qofte, qofte një puthin faqe. Sepse zdonin që me mësu modelin e gabum, noshta. Pra unë jam sigur që çdo prind ka një model, din ka eksperiencën e vetë, por ka shumë të vështirë për me nda me fmin e vetë. Që për mënimit e mashtë e gabume, nëse ne nuk ndajmë me fmi tonë, pak nga pak gjërë nga jetë. Ruth, mban mend se kur ka qenë hera e parë që ke dëgjuar të flitet për marrëdhëniet seksuale? Herët? Shumë herët. Okay. Kam qenë ndoshta klasë të parë, të dytë. Më ishte shpjeguar nga mami, do të thënë, pjesët e trupit, okay. Se si ndryshonin femrat nga meshkujt. Kështu që me ty kemi pasur të bëjmë një komunikim të vazhdueshëm apo jo, për sa i përket kësaj pjese. Edhe domun kjo është pjesa që ndoshta edhe nga shoqëria ime, që jemi pak më ndryshe për shkak se un kam qenë gjithkohës në komunikim me prindrit, okay. edhe ndryshimet e mia kur rritesha, ishim në komunikim bashkë. Edhe e kisha pak më të lehtë të pjesën e perceptimit gjërave. Mendoj që kam qenë në klasë të parë së dytë. Ke pasur pyetje? Po, edhe okay. Pyetjet do të vinin nga çashia në televizor, edhe i kam bërë këtë pyetje mamit, po, si çdo fëmijë, ç'është ç'po bën. Po, edhe ja kam bërë këtë pyetje mamit, edhe ajo që ka diskutuar, po mbaj mend më mbrapa me mish në klasë që dikush merrte vesh një informacion të ri, edhe vinin për ta treguar, edhe mua personalisht më isha kështu që apo unë e di këtë edhe nuk të bëne e shpjegoja në të njëjtën mënyrë se si ma kishte shpjeguar mami.
Në fakt është mendoj një burim më I sigurt kur ti arrin komunikon me prindin dhe ai ta jep le të them informacionin duke pasur parasysh një lloj qasje të caktuar sesa kur thjesht e diskuton bashkëmoshatarët e tu, që ndonjëherë mund të çojë edhe në vendime pastaj të cilat mund të jenë të nxituara apo të gabuara pak. Për sa I përket Giulio Kos kur ti ke dëgjuar për herë të parë për marrëdhëniet seksuale, të di, si e ke perceptuar ti gjë? Ke pasur ndonjë pyetje në mendjen tënde? Ke folur me prindin, s'ke folur? Pyetje kam pasur, po ndryshe nga Ruthi, për shembull, me prindrit nuk mbaj mend kur të kemi folur specifikisht për këtë temë. Ndoshta, do të them, mund të ketë dalë si muhabet nga, siç po thoshte edhe pastaj nga këto skena që dalin nëpër televizor ose ku diun duke u rrit nga reagime ndryshme. Edhe ka qenë muhabet thjesht më shumë që me sqaruar se çfarë po ndodh edhe shumë sipërfaqësor. Po jo, do të them që Okej, tani po ulim edhe do mësojmë këto gjëra. Me mua nuk ka ndodhur, thonë nga prindërit e mi. E kuptoj pse, sepse është pikërisht kjo barriera që do diskutoj pak pastori kultura. Edhe këto tema, këto tema janë dhe akoma janë tabu, ka ndryshuar mendoj çik. Po për shembull mbaj mend kur ishim fëmijë edhe kur dëgjojmë për herë të parë për marrëdhënie seksuale, gjithë ishin kështu. Ishte një reagim I gjithë klasës që u tani po folin për këtë që s'duhet më fol. Edhe duke u rrit, pastaj nuk bëmë vështirje, po. Po. Në momentin që mungon informacioni nga familja apo nuk ka një komunikim mbi çështje të tilla në familje, ku është tendenca për ta gjetur informacionin se mendoj që kurioziteti vazhdon dhe ti kërkon përgjigjet tua, po ku je gati për t'i marrë këto përgjigje? Po mendoj shoqëria më shumë. Shoqëria sepse ja dikush mëson një gjë, ose vjen thot, "Hey, mësova këtë." Tani ndryshe nga Ruthi që ndoshta I dinte nëse din. Ishte po, mendoj nuk është mënyrë e shëndetshme po. Nuk është mënyrë e shëndetshme. Pse nuk është mënyrë e shëndetshme? Sepse asnjëri nuk e di, e kupton? Thjesht merrni informacion, merrni tjetër, merrni tjetër. Edhe ti je këtu, okay, ç'a duhet bëjmë me gjithë këtë informacion tani? Është pak e çuditshme. Ti kanë ndodhur ndonjëherë Giulio të të ndohesh? Ndonjëherë? Ndodh apo jo? Mendoj, ndodh të gjithve, ndodh që të gjithve, mirë po çështja është si merremi me tundimin, sepse e prek këtë pikë. Ndonjëherë ne mendojmë që jemi shumë mëkatar në momentin që tundohemi, por a është tundimi seksual mëkati, apo është pastaj mënyra se si ne veprojmë, edhe çfarë vendimi marrim që mund të konsiderohet mëkat? Mendoj që të tundohemi seksualisht është jetë normale, siç po thonim në fillim, prindjena ka krijuar neve dhe si qenie seksuale. Okej. Fakti që të ndohemi seksualisht nuk do të thonë që ka diçka që nuk shkon, ose ne jemi të dobët, ose do të thotë që gjithçka funksionon rregull, është vetëm normale. Okej. Po. Por pastaj çfarë mund të ndodhi pas kësaj, sepse Bibla thotë që në momentin e parë që ti e ndjen të ndimin, atëherë është mirë të largosh syt apo jo. Çështja është pastaj veprimi që ne ndërmarrim, a mund të kthehet në një mëkat. Pra nëse vendosim që të shohim për herë të dytë, për herë të tretë, pastaj të ndihemi mund të jetë jashtëzakonisht shumë I vështirë për të rezistuar dhe mund të ndodhi një gjë që nuk është e duhur apo jo. Kur për shembull të ndihemi në vetvet nuk është mëkat, edhe këtë e di. Po kur I rrit gjithkohë sa afër të ndihemi, pastaj do jetë shumë e vështirë me rezistu. Okej. Okay. Kështu që nga eksperjenca kështu okay. Është domethënë. Domethënë e din një gjë që të tundon, herë tjetër do rrugë, më shumë më aty, edhe thonë, okay. O, prapë të ndovë, o, prapë rash, ose, u, sa e vështirë që janë me qëndru. Ndro rrugë. Largohu. Më përqen një vargë në Bibël, të njësë të dyjeti Mateo, dhe thotë, ideja është që largohu me vrapë nga të ndimi. Okay. Dërgo me prapë, jo, këshu. Po sepse është rasti I Jozefit, në mos gabojmë më korriqoni po ashtu, që në momentin që u tundua nga, le themi, tani ishte gatizonja e parë e vendit, pa tjetër është ka pasur bukuri dhe ka pas një influencë të jashtëzakonshme, kështu që a iku me vrapë, sepse ishte vetëm një mënyrë ndoshta për t'i shpëtuar një tundimi që nëse do shëndronte, do bëhej jashtëzakonisht shumë I fortë. Kështu mendoni, është një nga mënyrat për ta përballur tundimin, për është të ikësh. Mund vjen gjithmonë shembulli I Samsonit, se Samsoni loste me zjarrin shumë gjatë gjithë kohës, domethënë. Edhe kur e kam lexuar për herë në fundit, po mendoja për këtë që kur rri afër zjarrit, patjetër që do fillosh digjesh, edhe ndoshta se kupton që po digjesh. Kur mendoni ju të dy që është e përshtatshme që prindrit të mund të komunikojnë çështje të tilla fëmijëve? Kur është koha e duhur?
Personalisht, kam qenë tipi fëmijës që do të thonë, nëse kisha një pyetje, isha vërtet kurioze dhe doja të dija. Edhe unë i kam marrë përgjigjet, po nëse imagjinoj fëmijët e tjerë që mund të kenë pasur pyetje dhe nuk kanë marrë atë informacionin që kërkonin, ngelin shumë kështu vende bosh, që do i mbushim me informacion nga mënyra të tjera, kështu që mendoj që nëse një fëmijë apo një adoleshent ka një pyetje, domethënë që ka nevojë ta dijë atë informacion. Unë personalisht do kisha dashur ta dija. Okej. Po. Edhe nuk mendoj që ka një moshë të caktuar, po se për shembull sot fëmijët mësojnë gjëra shumë më shpejt. Të rinj, mësojnë gjëra shumë më shpejt. Ndryshon koha apo jo? Atë e preku pak edhe pastor Klodi, po. Duke kisha menduar që koha më mirë sa më herët, në fakt. Sepse për shkak se mësojnë gjëra sa më shpejt, kanë edhe rrezikun për të mësuar gjëra nga gabime sa më shpejt. Në vërtetë. Kështu që prindërit duhet të kenë jo me idenë të jesh vëzhguesit apo kontrollues. Por një person ku është offer edhe jep dejtum pak me gjanët edhe me mësu sa ma heret edhe me i tregu për jetën e vetë. E vërdet, po sa shumë informacion mund të ndajmë në heret në një moshë shumë të vogël? Sa mban, kjo është qështje, dhe si mund të dalonë. Po mendoj që fëmijët janë unikë edhe prindi e një fëmijën e vetë, dhe mendoj që kar rasët ndryshme, bajnë sasit të ndryshme. Pak, nuk ka të seksual nuk është të diçka me të cilin përballemi vetëm tani, a është të vjetër sa njerëzimi. Në Bibël kemi shembuj pa fund që na tregohen, por çështja është që sot kemi edhe një ndikim mediatik të jashtëzakonshëm. Pra gjithandej shoft reklamat, billboardet, apo nuk e di, telenovelat, çfarë do lloj gjëje që reklamohet, një lloj sjellje, jo se që është krejt në rregull në fakt. Çfarë këshilla ofron bota sot në lidhje me marrëdhëniet seksuale? Pra, çfarë është e pranueshme në shoqëri? Si duhet të funksionojë për sa i përket kësaj çështje? Kur është në rregull të kryesh marrëdhënie seksuale? Mendoj që kemi krijuar këtë ide sikur shoqëria vetëm të shtyn që ti të kesh marrëdhënie seksuale, ndërkohë që shumica e shoqërisë nuk është që të shtynë, po asë nuk të thamë që dëgjo nuk mendoj që është në regull. Okay. Edhe një nga qërat e të ditëme që kam vënë re është që në qofë se ti thua që ti je në një lidhje, në një njohje, dhe në qofë se ti thua që thjesht nuk dëshiron që të kesh marrëdhënie seksuale me këtë person, e pranojnë dhe janë okay, janë në regull me këtë, po në momentin që ti thua që nuk dëshiron këtë sepse ti je duke pritur për martesën, aty është pak më pikpyetje që është vënë çuditshëm. Po. Sikur je një alien, a di, do të thonë çfarë bën ti? Çfarë po? E pranojnë e kuptojnë që dikush mund të mos dojë të jetë i angazhuar në një marrëdhënie seksuale, ose mund ta dojë më vonë, jo tani për moshën, ose çdo lloj arsye tjetër, po nuk e kuptojnë pjesën që deri në martesë. Do të thënë, ajo çfarë i duke më thonë është ndikimi nuk është ndoshta aq i lartë këtë, do të thënë, okay, ka një lloj ndikimi, por edhe mund të rezistohet. Kjo është ideja se për të rinë si mund të rezistojmë këtë ndikim, sepse mendoj që është pak e vështirë për moshën, sidomos për moshën tuaj. Po, Julia. Unë besoj edhe një gjë tjetër për atë pyetje më parë, se mendoj që në shoqërinë sot me marrëdhënie seksuale trajtohen vetëm si marrëdhënie fizike dhe kaq, që s'ka asnjë lloj vlere tjetër, por është një gjë e mirë për shëndetin edhe e kënaqshme. Edhe kur trajtohet vetëm në këtë nivel, domethënë patjetër që për njerëzit s'ka pse të jetë problem. Tashi si ishte pyetja ti? Për ndikimin, po. Për ndikimin që njerëzit që kanë tek ne. Ruthi tha pak më përpara, është nuk është se kanë as le të themi ndikim, nëse ne vendosim që ata mos kanë ndoshta ndikim, po si mund të rezistojmë ndoshta presionit për shkakun? Mendoj për meshkujt është më e vështirë. Okej. Do të thonë, meshkujt e ndikojnë shumë njëri tjetrin, do të thonë kanë më shumë presion. Okej. Ndoshta femrat janë ndryshe, po meshkujt. Përse më shumë, do të thonë tallin në kuptimin që po ti. Po, është krenari i sot. Okej, okej. Po, është shpeshherë të meshkujt bëhet edhe si një garë, përveç krenarijet një garë, po edhe si një trofe, a di, mund kush ka kryer më shumë marrëdhënie seksuale, kush njeh më shumë vajza. Edhe nuk është as pak në nivelin e pastërtisë. Ashtu është diçka normale, po që
është diçka brutale, atë që ndodhi në fakt. Mes djembe. A është e mundur që të përfshihesh në një marrëdhënie seksuale, që është jashtë martese dhe të mos biesh në mëkat? Nëse i përfshin marrëdhënien seksuale, kërën. Kërën në mëkat. Jashtë martese. Jashtë martese. Jashtë martese. Pse? Po e të bidra. E të bidra, shumir. Qështja është në njëherë, bashkëmoshatare tua edhe mund t'ju pyesin, dhe me thanë, që ti thua, okej, unë kam vendosur që deri në martes, se mos sakt mos konsumoj martinet seksuale, sepse dua të presos, më një kështë arsye, ja. Me thanë që është e nevojshme, që të presosh martesën për letemi për të konsumuar një martinet të tjilë. Prim base ke vendosur që me këtë njerë ju në do ka logjit jetën, që tani e di këtë gjë, përse duhet të presosh anjsh? Mendoj që çfarë lloj gjëje që Zoti ka thënë jo në Bibël, okay. Ka një arsye shumë që bën shumë sens, është shumë logjike se nuk okay. I thot gjëra thjesht. Më kat. Jo, jo nuk dua. Nuk është te ka njoz. Kështu që mendoj që marrëdhënia seksuale mendoj është krijuar që të jetë të ndodhi brenda rrjetës së sigurt martesës. Ka më pak shanse për lëndim. Është kjo pjesa pastaj që shpesh herë kur ndodh jashtë martese, hiqet kjo pjesa emocionale. Edhe mendoj okay. që mënyra se si e ka dizenjuar Zoti ndodhi është që është më kënaqshme që thosh pjesa pa. Emocionale. Okej. Okay. Kur ti je i përfshir absolutisht me pa. Personin tjetër dhe di që është person më i shtrenjtë për ty, me cilin ti do ndash gjithë jetën tënde, kështu që kjo merr kuptim akoma më je të madh apo jo. Ti je këtij personi vërtet. Po sa e vështirë është në momentin që ti je në një lidhje dhe ti dëshiron ti je i pastër, derisa të vi martesa, truash pastërtinë seksuale, të mund të ndohesh. Domethënë edhe të mos biesh në mëkat sa e vështirë që si mund të ruhesh deri në momentin kur shkon përpara Zotit martesë. Po mendoj që edhe duhet të vendos kufi, domethënë sepse kur e lën ku të vejë të vej, atëherë është problem. Problem, se tundimi është. Po, është prezant. Nëse nuk do ishte tundimi, s'do flisni fare për, po, e drejtë. Po kur është tundimi dhe din që duhet ta ruash vetëm, mendoj që duhet të jetë një bashkëpunim mes çiftit që deri ku do shkojmë, edhe që nuk duhet më kalu absolutisht këtë dy vjet. Jo thjesht sepse kështu jemi të krishterë dhe duhet më qenë krishterë mirë, po sepse Zoti e di më mirë. Edhe nuk është thjesht një gjë fizike, por është një gjë që për mendimin tim kur jemi kriju sipas shembullit të Perëndisë, edhe seksi është pjesë e lidhjes, është diçka që është shumë e veçantë për Zotin kur e ka kriju. Nuk është thjesht fizike, por është në lidhje shumë e thellë intime. Mendoj që fjala intime e bën e përfshin apo jo. Në të kuptosh. Po, po rosi. Atëherë mendoj një kapitel që kam pasur deri vonë është ku është ai kufiri? Limiti. Po. Po. Se okay, të kushtet ndryshëm kanë ato ide të tyre, për shkak që jo, nuk mendoj që duhet të kapni duart kur jeni të lidhur ose okay. nuk mendoj që duhet të busheni. Edhe janë okay, nëse këto gjëra i ndihmojnë, to kufi ndihmojnë ata për të qëndruar të pastër, po pyetja ime ka qenë gjithmonë që a do thotë që je jo i pastër kur ti shkon me një puthje ose kur ti kap duart me këtë personin tjetër? Edhe kam qenë duke lexuar një libër në fakt, edhe kjo autorja e përshkruan shumë bukur. Thot, kufiri që ndronë që në qosë ti e duke bërë një veprim për të treguar afeksion të e këti personin veçan për zemrën tënde, kjo është në regull, për në qosë ti e duke bërë këtë veprim, dhe këtë veprim i sjell epsh, kjo nuk është në regull. Okay. Kjo nuk tregon që ti e duke respektuar qoftë të personin, qoftë Zotin, dhe këtu kalon një kufi. Dhe me thënë, këtu e shikon që është në limit edhe nuk duhet të shkosh për tej. Edhe është të përte. Shkel të ka zona më shumë se sot është të ndim, zona minuar. Edhe në shi zona, po, është të vërtej. Në fakt, ajo që ta mos më ka përdore, mos më puthe gjana tila, mund të në kinë nëllë dhe kemi dëgjune për kisha. Edhe nga njerë drejtusat janë pak të regull të trepte, mos e bani këtë gjahu, jeni me tjertë. E ka, kjo është arsye, sepse po i del pak zot edhe pastorëve të tjerë okay. që kanë bërë çfarë tjetër, por kjo është arsyeja sepse mëkati vjen me një joshje. Edhe djalli kur sjell mëkatin tek ne,
sidomos mëkati seksual, vjen aq I dëshirueshëm, aq I bukur, aq I pranuar tek të rinjtë sa që mendojnë që ky s'ka të bëjnë fare me një mëkat. Në fund fundit kjo është dashura ime, do të jetë fejuara ime, do të jetë nusja ime. O, ne kam një ide të caktuar. Por ka një ndryshim nga këtu deri tek ajo dita, një ndryshim shumë të madh sepse në atë ditë ti merr përkushtimin tënd vendkuror, them ne përpara Zotit dhe përpara dëshmitarve. Pastaj aty është ti i jepesh një tjetrit, a din, por gjithë kjo rrugë këtu, djalli mund të ndojë në mund të sjellin shumë gjëra ndryshme. Është vërtet është Julio e përmendi pak që është shumë e rëndësishme që përparësia jote të jetë perëndia dhe nëse okay, do dosh të nderosh perëndinë dhe do që atij të pëlqej rruga që e duke ndjekur, atëherë do të presësh deri në martesë. Po të ndihmet ndonjëherë bën shumë të vështira për të përballuar edhe sidomos kur të rinë ndoshta zgjedhin të jenë vetëm, janë të njerëz që duan njëri tjetrin edhe siç e tham, tundimi është prezent. Atëherë është ndoshta më mirë që në pjesën më të madhe të rasteve, gjatë kohës kur të rinë frekuentohen, të mund të jenë me persona të tjerë, cilët do të mund t'i mbajnë ata të përgjeshëm apo mund t'ia dalësh edhe vet, ta përballësh tundimin. Nëse je vetë gjithë kohës, bëhet shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Prandaj mendoj që qitha duhet të punojmë njëri tjetrin për të gjetë këto balancat, për të gjetë se edhe ta ndërthurë edhe kom vetëm edhe në grup. Po, sepse është shumë e nevojshme edhe vetë është. Është rëndësishme edhe vetëm edhe në grup, më rëndësishme vetëm ndoshta. Nuk e di. Por që duhet të gjetë kjo balanca sepse po të rish vetëm gjithkohë është shumë e thjeshtë merë mëkat. Po të rish me të tjerë gjithkohë është shumë e vështirë me u lidh me njëri tjetrin. Edhe për të njohur pak më shumë njëri tjetrin, kështu që duhet një lloj balance midis Varet nga njerëzit, varet nga çiftet. Tani, nuk e di se ju dëgjoni për tradhtin. Për martesat sot është bërë një problem jashtëzakonshëm, por në marrëdhëniet tuaja, le të themi që akoma ndoshta nuk kanë shkuar deri aty sa të jenë në martesë, edhe mbase jeni duke u njohur me dikë. Në momentin që tjetri do tradhtonte, do largoheshit më një herë, do ta falni tradhtin, çfarë mendoni për tradhtin sot? Se është shumë e shpeshtë. Ta themon diçka? Në po që të tri tanë që kena këtu. Na mendojmë që tradhtia ndodhë vetëm kur është martesa. Normalisht aty është theksi kryesor. Por më kujtua një varg dhe të Korintesit ma shosha bimë, ku thotë Zoti është një zëtë gjelos. Edhe ne jemi gjelos edhe vetë nga natyra, sepse në ka kryu vetë Zoti për qënë gjelos. Bajmi gjelos për diçka që duam, edhe ashtu e pse bëjmë gjelosë, sepse ajo gjëja që ne duam e shohim që po shkon në një drejtim tjetër, pa? Nuk është vëmendja tek ne. Edhe Zoti është Zot gjelos. Dhe gjithashtu brenda një lidhje, nëse ka zemra e atij personit jepet dikujt tjetër, normalisht është si tradhti, është si po i sjell shpinën. Edhe njëta gjë është marrëdhënien tonë me Perëndin, duket sikur ne tralltojmë Zotin, përmendë fjalën tralltë edhe me Perëndin, jo thjesht marrëdhënie seksuale në martesë. Ne tralltojmë Zotin për shkak se po dojmë dikë tjetër, më shumë se sa Zotin. Edhe kjo gjë tani e zbut pak atë fjalën tralltë, e kthejmë në nivelin tuaj që mund të jeni single, pra ose në një lidhje apo të martuam nesër, a din? Pra tralltia mund të ndodhë gjithkund. Prandaj nëse ju hezituat pak për me thënë për çfarë themon për tralltin, se unë jam I martuam, po a din tralltia ndoll, dëgjojmë fjalën tralltë edhe në sport. Fjalën tralltë dëgjojmë në shumë vende të tjera, por sidomos ato telet e zemrës. Mendoj që është një nga gjërat më të vështira për të përballuar. Edhe le të themi historia ka treguar çfarë kemi parë nga çiftet që kanë pasur tilla probleme, që është shumë e vështirë pastaj që të ndërtosh një marrëdhënie sërish të fortë, besimi, edhe të ndash gjërat që ti ndjen me personin tjetër, pa qenë duke kalkuluar çdo sekondë, çdo minutë se çfarë mund të ndodhi me marrëdhënien tënde. Kryesisht martesën tënde, nuk diskutohet sepse ajo është marrëdhënia më e rëndësishme. Por mendoj që thyen një besim, atë prandaj është shumë e vështirë për ta kthyer marrëdhënien aty ku ishte, por pse është thyer një lind besimi. Po. Edhe merr kohë për të rindërtuar. Edhe të dyja palët duhet të jenë shumë gatshme për ta rindërtuar, se nëse vetëm njëra palë është duke investuar për të rindërtuar besimin. Si e shikojnë bashkëshortarët tuaj këtë gjë? Do të thotë kur flasin për tradhtin apo kur a ka raste nuk e di, që ju shikoni çifte që janë në lidhje me njëri tjetrin edhe njohje me njëri tjetrin dhe ndërkohë tradhtojnë. Ka raste të tilla apo zakonisht janë shumë besnik personat në asaj atij angazhimi që kanë ndërmarr? Mendoj që shihet pak, domethënë
shihet më prerë, që nëse një person trajton, atëherë bie s'ka më punë me ty, edhe nuk shihet si diçka që ndoshta mund falë, ndoshta mund të rregullohet. Po mendoj që edhe rastet pastaj specifike tregojnë nëse është diçka që mund të rindërtohet apo është diçka që Ndërkohë që përsa i përket homoseksualitetit, patjetër që do të ndalemi, është tërheqja emocionale dhe seksuale ndaj dy individëve që kanë gjini të njëjtë dhe biseksualizmi që është tërheqja ndaj dy gjinive njëkohësisht. Mendoni që kanë ndonjë problem me këto gjëra, si shikoni në ditët e sotme si fenomene? E di që janë tema pak të vështira, por është e rëndësishme për të diskutuar. Çfarë mendon kur shesh një person është homoseksual dhe ka zgjedhur që jetën e tij ta vazhdojë në këtë lloj mënyre. Problem ka. Por që mendoj që edhe ne kur flasim, shpeshherë flasim, kur flasim si të krishterë për këtë temë, flasim si sigurimi këtu edhe po gjykojmë se çfarë ndodh me mëkat, me mëkatarët nëpër botë. Por duhet me zbritur mendoj edhe me fol për këtë temë. Edhe mendoj që ata janë në mëkat, ne duhet me qenë aty. Ne jemi në këtë situatë, mendoj që gjithë kemi mëkatet tona dhe absolutisht. Zoti e di. Por që mendoj që duhet të jemi bekim, duhet të jemi dritë. Do të thonë, jo me shku aty me gjyku gjithë njerëzit ose me i bëjë në ndje që kur ti e keq edhe unë jam mirë, sepse fundi a fundi gjithë mëkatar jemi dhe s'ka si gjë që mund të bëjmë ne që. Kam qenë duke diskutuar si temë në fakt me një drejtues tim për pak kohë, edhe një nga gjërat që tha është që kur ne mendojmë për homoseksualet ose biseksualet, ne mendojmë gjithmonë që njerëz që nuk janë në kishë edhe janë aty, ndërkohë që është mëkat, edhe si çdo mëkat, gjendet edhe brenda kishës. Okej. Okay. Edhe është një sjellje devijante që nuk është që i shpëton kësaj barierës së kishës, edhe janë njerëz që mund të ndodhen në komunitetin ton. Është e njëjta gjë që nëse unë them publikisht, domethënë që kam një mëkat caktuar, a do më nxjerrit mua dhe një mëkat që nuk është homoseksualizmi për shembull. Po, të kuptoj çfarë po thua. Po. Edhe është kjo pjesë që do të ideja është ne stigmatizojmë shumë këta persona. Julio e preku pak të gjithë ne jemi persona që kemi mëkatet tona apo jo. Dhe është e vërtet kjo pjesë. Mirë, por në kulturën tonë jemi mësuar që kjo është një gjë absolutisht e ndaluar. Që po prap Bibla e thotë që kjo është absolutisht një mëkat dhe është diçka e ndaluar. Por duke qenë se jemi të gjithë mëkatarë. Edhe gënjeshtra mëkat është absolutisht e ndaluar, po. Po, e vërtet është, por domethënë si merresh me mëkatin tënd, mendoj është çështja, domethënë ne mund të ngelemi tek tundimi seksual, që diskutuam vetëm përpara, domethënë për mendimin tim, rënja në tradhti apo rënja në mëkat seksual përpara martesës është po ashtu mëkat siç është edhe homoseksualizmi. Çështja është si merresh, a ngelem tek pjesa e tundimit dhe ti je gati shkon përpara Zotit dhe thua shiko, unë pranoj që kam këtë problem, po ti autoriteti im përfundimtar edhe unë dua të respektoj ti dhe të lutem më ndihmo të merrem me këtë gjë, apo ti preferon të kundërshtosh këtë autoritet dhe të shkosh pastaj sipas mënyrës tënde. Dhe po, mendoj që gjitha mëkatet për ne që kemi mëkatet tona përballemi me këtë gjë dhe mendoj që nuk duhen stigmatizuar këta persona, por duhen absolutisht ndihmuar. Megjithatë, duhet të bëre qartë që është mëkat apo jo pastor. Po, diçka që mendoj unë është fjalën e Zotit thotë e vërteta do të bëjnë të lirë. Pra një vërtet që i thuhet dikujt duhet ta bëjnë të lirë. Një person i tillë me prirje të tilla mund të zgjellin me thonë po unë kështu jam tani, s'kam çfarë, duhet të më pranojnë Zoti kështu siç unë jam. Dhe kjo është piknisja e gabuar që ne si njerëz bëjmë kundrejt Zotit. Nuk mund të shkojmë te Zoti dhe thojmë o Zot, unë kështu jam, më prano kështu siç unë jam, pa kërkuar për më ndryshu. E vërteta që na bën të lirë është kjo. Zoti na pranon ashtu siç ne jemi, por ka një imazh për ne. Edhe imazhi i Perëndis për njeriu nuk ishte që ai të ishte homoseksual apo diçka tjetër. Ishte të jetë siç Zoti ka kriju, një mashkull, një femër. Edhe gjitha këto tundimet, prirjet, dëshirat, veset që mund të lindin mbrapa. Orientime seksuale, devijime, çfarë do të shohin ato, janë ato gënjeshtrat që ndërtohen te ne dhe na bajnë mundi si diçka normale apo
të pranojmë faktin që unë kështu jam. Ai person më pëlqej shumë si shta vllajon që duhet ne tu duhet ulemi të rrimet e të ndajmë të vërtetën, ta pranojmë siç Zoti na pranon gjithëve kështu siç ne jemi mëkatar. Por që Krishti na ka bërë lirë përmes gjakut të tij, edhe duhet të thënë vërtetë që nuk është e pamundur që një person i tillë më ndryshu. Po. Në fakt unë njoh shumë persona që kanë jetuar prej shumë vitesh si homoseksual. Edhe që sot janë të martuar me nusët e tyre dhe kanë fëmijë dhe që jetojnë të lumtur, do të thonë, e kanë njoh Krishtin, e siç po thoshte pastori. Po. Do të thonë shpirti i shejtë është që të bind për mëkat. Të bind për mëkat. Edhe nëse shpirti i shejtë të bind. Po. Unë falenderoj shumë që ndave këtë pjesën se ne ndonjëherë mund të ndihemi superior, edhe pse kemi mëkatet tona, edhe pse kemi me të vërtetë sfidat tona të mishit. Menjëherë bëjmë stigmatizim, një diferencim për shkak të kulturës. Frika ime më madhe është janë dy ekstreme gjithmonë. Po. Bota që e merr këtë homoseksualizmin ose gjitha gjërat që ai përfshin, edhe i ngrenë nuk e dhe stajtë. Si diçka normale. Diçka normale, diçka që duhet reklamuar, diçka që duhet bo e dukshme, edhe ne që dalim si këta që gjykojmë çdo gjë që ndodh. Edhe në fakt duhet më gjithë të për të pas efekt kërkojnë aprovim. Zakonisht njerëzit e tillë që nuk e shohin si mëkat kërkojnë aprovim, edhe kjo është edhe ato demonstrimet që ne shohim herë mas herët në komuniteti i tyre, sepse kështu e quajnë veten komunitet, unë s'kam pse quaj veten jam komuniteti i familjarëve. Kështu është që na ka kriju koronia, kështu s'kam pse fush veten një komunitet, unë jam normal në Zotin edhe në krijim, apo jo. Tani, me që është ashtu, dojnë aprovim, sepse dojnë mundi i rahat. Nuk mundesh mundi i rahat me mëkatin. Do të vinë një ditë që do të nevritet, do të vinë një ditë që do të bëhet më e madhe se sa liria jote e çanërit një person me të drejtat e një njeriu që Zoti ka krijuar. Edhe ai mëkati do mbulojnë çishka, do shkatrojnë. Pra, përfundimi i mëkatit është vdekja. Vdekja shpirtërore, jo vetëm asaj fizike që shkatron çishka. Dhe kështu që gjaja më e mirë është pse jo, për t'i dhënë Krishtin aty në jetë. Tani do dalim pak tek seksi në internet apo te pornografia, sepse ne folëm për marrëdhënie seksuale, pra për një kontakt fizik të drejtë për drejtë mes dy personave. Po kur kemi të bëjmë raste të tilla që dëshirimi ngelet po, ngelet vetëm tek syri apo jo, nuk shkon për te. Atëherë kemi të bëjmë tek këtu me një mëkat, me diçka që nuk duhet bër. Po, e tha Jezusi edhe nëse mendon. E tha Jezusi po. Mendoj që kjo është më e rrezikshme në fakt, sepse aty e vetëm, aty nuk ka njëri, aty nuk dihesh ndoshta i gjykuar nga njerëzit aku dëgjon. Edhe është shumë e thjeshtë, shumë e thjeshtë. Edhe mendoj që është ajo që po sjell shumë pasoja, pastaj edhe te tradhit, edhe te lidhjet me stërimve, edhe mendoj që pornografia njerëz është shkatrruese edhe është një nga ato trampolinat që na çon të gjitha këto të tjerat pastaj. Nuk gjelet vetëm aty, apo jo, ka probleme të tjera. Po, Rusi. Mendoj që ndikon mënyrën se si percepton ti pastaj edhe marrëdhëniet seksuale. Për shkak se edhe nëse je shumë i fortë në një bindje që ke, në momentin që vazhdimisht vazhdon she, diçka që vjen ndesh me këtë bindje, nisë edhe ndryshon edhe mënyrë se si e percepton ti të bindje që kishe, dhe thua, okej, po ndoshta nuk është kështu. Më ndoj t'jep një perceptim komplet tjetër të diçkaje që sot i ka menduar shumë perfekte, shumë të bukur. Shumë të bukur, po. Fakt, mund të luftohen, i prekën pak ndjenjat homoseksuale, apo edhe këto tundimet e forta që mund kemi për një moment në tradhti, ndoshta për një kohë që jemi përfshirë në një marrëdhënie të gjatë, edhe nuk e kemi përfshirë, ose nuk e kemi vënë Zotin si përparësi. Si mund të luftohen gjërat të tilla? Pra, si mund të luftohen ndjenjat që ti kesh një marrëdhënie homoseksuale, apo devime të ndryshme pastaj qoftë edhe heteroseksuale? Andaj që gjë e parë është që nuk mund të luftosh dot vetëm. Sa do mund ndihemi që ndihemi fort në vetveten tonë, prapë kemi nevojë, patjetër për Zotin, po kemi nevojë edhe për miq të besuar. Që kemi nevojë që të flasim me dikë për të ndarë ato çfarë ndjejmë apo apo çfarë mendojmë apo me cilat jemi gjëra duke u sprovuar. Mendoj që një nga gjërat që bën mëkati, përveç se të distancon nga Perëndia, po të izolon dhe të distancon dhe nga njerëzit e tjerë. Edhe në këtë izolimin tënd, aty të
të shtyp edhe të ndihesh akoma më keq. Më shumë në thirr apo jo. Po, edhe mendoj. Po e preku dhe Giulio që për shkakun përsa i përket pornografisë ti të duket se e vetëm askush nuk po të shikon edhe gjithsesi çfarë po ndodhesh vetëm vetëm me ty, po nuk ngelet kash apo jo. Mund të ketë edhe probleme pastaj më vonë që shohin se të tjera. Probleme sociale, probleme në familje, probleme me shoqërinë. Problemin marrëdhënies seksuale mrapa pastaj kur jeni martesë apo shikon botën me atë imazh perfekt sepse kjo është efekti i pornografisë apo rrjeteve erotike që shohim ne për rrjetet sociale është që çdo gjë është perfekte. Atë na dhe krijon këtë imazh, edhe të rit sidomos që janë prirur për të pak të gjana, jo vetëm as kërkuesi është i përjashtuar nga ky kurth idealit. Edhe flasë edhe për të krishterët, flasë edhe për drejtusa, flasë edhe për çdo person është i papërjashtum, është ai imazhi i gënjeshtër që vjen, por që vjen perfekt. Më ka bërë shumë përshtypje një statistikë që kam lexuar, në çdo sekond janë me mbi 2200 persona që shohin pornografi. Çdo sekond. Edhe imagjinoni se sa kthetër e madhe është, çfarë shifra është të mëshme janë edhe fitimet që vijnë prej kësaj gjare. Kolosale, pa tjetër. Pa tjetër, janë 4.9 bilion dolar që fitojnë të rjetet e ndryshme. Tani, kur je i ri, shikon një herë se doli disha për para edhe dikush më tha, kam ba një mkat të pastor që kam pa një faqë edhe erdi u rëfy me shumë të drejt, me shumë zemër të pastor edhe tani, unë nuk dojtë osha, s'ki ba mkat. Sepse është një mëkat, shikosh diçka të ndyrt, apo një... Qa është mëkati këtu është devijim i imazhit përënis. Imazhi përënis për jetën seksuale është ndryshe. Nuk është ashtu. Edhe këtë i thashë dhunë, është një mëkat. Por që Zoti mundet me falë zemën tanë e mëkatin tanë. Edhe nëse ti rikthehesh pastaj, e rikthehesh edhe njëherë, atjerë do zhytesh ashtë tëllë, që këtë efekt ka... Pornografia zhytesh ashtë tëllë, sa që ashtë si një, dikush ta këtë shprej, ashtë si një elefant në shpia tona, që gjithë bëjmë sikur nuk e shohim, e bëjmë sikur nuk është aty. Pra krijohet si një elefant në dhomën tonë mundësisht. Pastaj mundohemi për gjitha të vendet e mushta, sepse elefanti na ka xhan vendin. Është sigurt që shkatroi marrëdhënie atmosferën e shoqërisë në shtëpi edhe. Patjetër. Po në momentin që marrëdhënia seksuale ka ndodhur, tham, është mëkat për sa kohë që është jashtë martesës. Por le të themi, një çift kanë konsumuar diçka të tillë dhe mund kemi një shtatzani të padëshiruar. Tani si zgjidhet kjo gjë? A është e duhur aborti, apo është e duhur mbajtja e këti fëmije, pranimi i këti faje, apo mëkati që është bërë dhe të kërkosh falje Zotit dhe të shpër para? Mendoj që jemi shumë qartë gjithë që mëkati ka pasoja, edhe që momentin që të ndosh, të duhet me ndosh, a je gati për të përbaluar ti këto pasojat, edhe... Në këtë rast shtatzania, po mund t'jenë sëmundje, mund t'jenë shumë gjëra të tjera që vinë si pasoj e kësaj marrëdhënie përpara martesës. Edhe si pasoj ti duhet ti dalësh përpara. Ballafaqohesh. Po, të ballafaqohesh me të. Edhe personalisht abortin e shoh si në këtë rast e shoh si thjesht mënyrë për të shmangur këtë pasojën që morë ti nga kryer një mëkati. Po është interesant të shohësh se si mëkati vetëm pjell mëkatin e të vendos, domethënë në vështirësi dhe në pranga të vazhdueshme. Nuk është se zgjidh gjë, vetëm për një moment le të themi dëshirimi, mund të shohim se sa shumë pasoja emocionale, dhimbje mund të na sjellë apo probleme të tjera. Ndalemi edhe pak tek cilat janë pasojat e mëkatit seksual, shkakton dhimbje personale shumë tek ne. Pa tjetë. Më më vjetë gjithmonë ajo historia mbreti David që fillon shumë e vogë. Dhe si që sa pastore, atë shembul me elefantin, dhe më thonë, i lejmë ca mëkate vërdalë që duken të vogla, dhe pastaj shkojmë më umorë me mëkatit kërë në rritë, dhe s'kemi që me ju bo më umorë. Dhe pastaj ka pasoja gjithandej. Sepse ne, edhe pornografia këtë bëmë për shembul, ose që të duket sikur nuk është e dëmshme, është si është diçka që ti kalon mirë atë moment, edhe pastaj nuk ka një pasojë, pastaj ajo të ndikon emocionet, të ndikon, si që po thosht edhe pastori, që parë të gjitha aspektet e tjera tjetës. Sepse këtë bënë mëkati, edhe djalli, si që thot dhe Bible, është
Zoti gënjeshtës është mjeshtër për të mashtru, të vjen kështu anash, edhe të bën që të duket normal. Sikur është mendim i jot, jo se është mëkat, po. Ky është një mendim im, ëh. Edhe këto janë rreziqet. Okej. Në fakt, unë falenderoj shumë për gjitha gjërat që ju ndatë me ne. Është momenti kur pastori do ndalet tani tek shkrimi, do ndaj diçka. Po, patjetër. Në fakt, vendi më i sigurt ku ne mund gjejmë përgjigjet e duhura për këto situata në jetën tonë është fjala e Zotit, Bibla. Ka shumë histori të ndryshme. Ne përmendëm Davidin. Davidi ka një histori personale mbi tradhtin. Ai bën një tradhti, por fjala e Zotit na thotë që ai ishte një person sipas zemrës për ne. Si mund të jesh një person sipas zemrës Zotit kur bën një tradhti, kur bën një mëkat, kur ke kryer imoralitet? Është vetëm kur Perëndia e pastron jetën tënde. Është vetëm kur ti dëshiron të kënaqësh Zotin. Davidi këtu u kthy. Ai u kthy tek dëshira për të kënaqë Perëndinë vet. Zoti është bariu im, tha. Edhe ai e dinte që jep gjithçka që ju donte, edhe Perëndia mundet me kënaqë jetën tënde. Mundet me largu tundimin, mundet me largu dëshirën, duke sjell në një dëshirë për të kënaqë zemrën e Zotit, marrëdhënie me të. Është një varg Bible që do më ndal për më mëut. Tek Jeremia kapitulli 2, vargu 13 thotë: "Sepse populli im ka kryer dy të këqija." Edhe është interesante se si drejtohet Zoti, so thjesht. Më ka braktisur mua burimin e ujit të gjallë, që na tregon që Perëndia është burimi i gjithçkaje që ne kemi nevojë. Më ka braktisur mua burimin e ujit të gjallë për të hapur sterna të prishura që nuk e mbajnë ujin. Sa për shpjegim, sternat janë to enët që umbushin me ujë. Për ato që nuk e din, edhe njeriu ka këtë tendencë për të gjetë diçka tjetër, një burim tjetër në momentin e parë që largohesh nga Zoti. Kështu që këshilla më e mirë për ty sot është qëndro afër Zotit, qëndro afër fjalës së Perëndisë, qëndro afër atyre që të mbështesin ty sipas vullnetit të Perëndisë, edhe Zoti me ujin e tij të gjallë ka për të bekuar jetën tënde. Faleminderit shumë Pastor Klodi për mesazhin tënd. Faleminderit Ruth që ishe me ne. Faleminderit Giulio për gjitha mendimet që ndan së bashku. Shpresoj që të ketë vlerëtur edhe të kemi dhënë një farë informacioni për gjithë ata që janë duke na dëgjuar. Ne duhet të largohemi nga gjëra që na vrasin dhe imoraliteti seksual vret. Për të krishterët që jetojnë në një kulturë që ndonjëherë të bën konfuz dhe të pasigurt për atë se çfarë është e dhura për të bërë, Pali dha një urdhër të qartë: largohu nga imoraliteti seksual. Kjo është përgjigja e duhur, të largohemi nga çdo shijim i kënaqësive të rrezikshme seksuale, të cilat janë jashtë martesës, pra planit të mirë dizajnuar dhe të mençur të Perëndisë për njeriun. Mos harojmë që ne u blem me një çmim. Le të përlëvdojmë pra Perëndin në trupin ton dhe në frymën ton që i përkasin Perëndis. Ne jemi në fund të programit ton, ju faleminderit që na keni ndjekur.